Drejtoria e zhvillimit ekonomik tash e disa kohë si e vëmendje i ka kushtuar shumë turizmit, i cili u bë me qëllim të promovimit të qytetit brenda e jashtë vendit. Udhëheqësi i kësaj drejtorie Balton Dërguti ka treguar se në këtë fundvit është rritur numri i vizitorëve e kjo tregon se Ferizaj është destinacion i preferuar prej kosovarëve e mërgimtarve. Do të që ka shumë arsye për rritjen e vizitorëve komunë Ferizaj. Një nga to është këto vite, Komuna Ferizajt një rëndësi të veçantë ka kushtuar edhe zhvillimit të turizmit në komunën tonë, përmes realizimit të projekteve të ndryshme, por edhe përmes promovimit të turizmit që kemi bërë në Komunën Ferizajt, për shkak se këto vite ne kemi bërë reklamat të ndryshme, promocionet të ndryshme, shtypjen e broshurave dhe videospoteve të ndryshme të cilat i kemi publikuar edhe në vendet e ndryshme përfshi mande edhe në portale nacionale, portale edhe jashtë Kosovës. Si sojt, do thotë kemi arritur të promovojmë shumë vendet turistike të komunës e Ferizajt për të vizituar si mundësin nga qytetarët brenda dhe jashtë Kosovës. Për pos kësoj, një rëndësi të veçantë kanë edhe bizneset e komunës e Ferizajt, për shkak se kanë investuar në biznesit e tyre në fushën e gastronomisë, në do thot krimin e restoranave të ndryshme, cilët kanë sjellur shumë vizitor në komunën tonë, por edhe në rritjen e kapaciteteve hoteliere të kësaj komune. Vlen të theksohet që viteve të fundit janë ndërtuar një numër i madh dhe i bujtinave të ndryshme në viset malore të komunës së Ferizajt, të cilët kanë sjellur shumë turistë edhe nga jashtë Kosovës, për të shijuar vendet me atraksione natyrore në komunën Ferizajt. Dhe kësisoj, këto janë disa nga faktorët, ma ndaj ka dhe faktorët të tjerë që e bëjnë Ferizaj si qender për të vizituar, për shkak se Ferizaj është zhvilluar edhe ekonomikisht vitet të fundit shumë, ma ndaj me krimin edhe të infrastrukturës rrugore, qasja për të ardhur deri në Ferizaj ka qenë më lehtë, e duke mos përjashtuar, mendoj edhe qendrat tregtare që janë ndërtuar në Ferizaj, si dhe qendrat rekreative, sportive, pishinat e ndryshme. Dërguti ka treguar se gjatë tërë vitit, drejturia ka shpërndar informacione për pika turistike e vendet që mund të jenë potencialisht të pëlqyera nga masa. Potenciali më i madh turistik është Mërgata. Do thotë, ne jemi munduar që Mërgata da informojnë për gjitha mundësit që ka komuna jonë që ata gjatë ditëve sa qëndrojnë këtu të vizitojnë vendet e ndryshme turistike. Ne gjatë muajve të verës, por edhe gjatë muajve dhjetorit, kur është Mërgata në numër të marrë këtu, kemi realizuar disa aktivitetet të ndryshme një që ata të informohen për mundësit që ka Komuna Ferizajt për të kaluar ata pushimet verore dhe dimërore që i ka pasur. Kemi bë promocion duke shpërndar fletushka për ta, kemi publiku videospotet për t'i para të vendet turistike, kemi krijuar paqen e turizmit që ata mund të hynë edhe mënyrë digitale, ma dhe harta turistike, si dhe kemi organizuar tryeza bashkëbisedimi me ta, ku kemi folur edhe për mundësit ekonomike dhe turistike që ofron Komuna Ferizajt, dhe kësisoj ne jemi mundur që t'i majmë sa ma shumë t'informuar edhe Mërgatën që kur të vinë në komunën tonë të kenë shumë vende mundësi për t'i vizituar.